Këtë janë kërë, unë doja të kapësha prapë me policinë dhe mënyra si e trajtojmë duke unisë dhe nga Kreshniku, që mu duk një moment që tha që rogat janë shumë të vogla dhe kjo e detyronë si tu është policinë të shkojtë e padrejtësia, etjera, etjera. Unë do sjellë dy shembuj të vegjël, shumë kumtim plot. Isha një ditë për të ndruar gomat e makinës dhe aty erdhi një policë. Dhe ai më njifte mua. Dhe e mora vesh pse kishte ardhur. Donte priste sa ti ke unë, që ti lutej atij njeriu aty, që ti jepte një palë goma të hedhura të përdorura, sepse të makinës vet, s'kishte pse i blinte. Pra niveli i këtyre njerëzve që u jepet Kalashnikovi në dorë, të godasin krimin, por që paguën nga 500, 600, 700 mijë lekë nuk paguën më tepër. Dhe vinë aty dhe ulin kokën tek ai njeriu aty ose e kanë një farë miqësie me ta, ai e di për çka ka ardhur. Unë e mora vesh pse kishte ardhur. Detaje të përditshme mund të jetë po, me mira, tjetër, do të tregojnë nivelin ekonomik. Një polic tjetër që tek lokali ku rri unë zakonisht te lagja, kishte lënë një copë letër, sigurisht jo të shkruar nga ai, po të shkruar nga dikush tjetër, aty nga pronari lokalit. Që thoshte kemi kaq muaj pa marr orë të shtesë dhe kemi kaq muaj pa marr ushqimet e ku diun. Pra, më besoj se një polic i ndershëm, rritek ajo aq sa jep shteti i vet atij, më kupton? Sigurisht që un kam parë dhe polic që vërtet rrin tazem qarkullim të rrugorin një ditën në mes të vapës apo një ditën në mes të shiut me ato rroba që nuk i kanë dhe cilësore. Me ato rroba që ti thua pelerin për shi, po që pas 2 minuta është e fut gjithë shiun brenda etj etj. Dhe pastaj pasi ai është në fund të orarit, zyrtare shikon te cepi, jo aty me në kryzim, po të cepi që ka kap dike dhe të duket i dyshim dhe veprimi ti, e kupton, sepse është vetëm nuk lejohet të ndalosh dikun i cep një makinë të vetëm duket se kanë burë. Dhe... Po. Pra, që aji po plotëson atë rogën që mungon apo ku di unë, po ta themi në ashtu. Pra, jemi në këto kushte, me rritje galopante të çmimeve, me ndryshime shumë të mëdha shoqërore, pra kur shikon aji se një dikush aty të lagja apo fqinjë, që luan me fëmijët e vetë, i ka të gjitha. Ka dhe një vilë të bukur, ka dhe një makinë të bukur, ka dhe ca fëmijë të veshur me firmato, me iPhone, e tjera, tjera, po që gjitha këto i ka nga droga. Se a i ka vajtur, ka bërë punën, apo vazhdo në bëmë punën, ati e në Belgjika, apo ku di unë, apo dhe këtu në Shqipëri, dhe polici është një në me të dhe fëmijëve të sekasat, telefon në bukur, se ka... Pra, kur shikon gjitha këto probleme që ka, si shoqëria, teri bie që goditjet psikologjike mund të ndryshoj njeri unë. E ndryshoj njeri unë. E shkatëroj njeri unë. E shkatëroj në atë gjene bukur që ka brënda. Ate që thotë, okej, unë jam bërë policë dhe do marrë kaj sa më takon mua, po kur shikon këto thyrje të të mërshme, njeri unë shkatërojët. Problemi është, ne flasim për policinë, po problemi nuk është policia të Shqipëria, në Shqipëri. Në Shqipëri, problemi është politika dhe korupcioni. Pra, ne nuk mund të pretendojmë të kemi një polici jo të korruptuar, kur kemi një shtetë dhe një politik të korruptuar. Pra, gjithçka është në formë e piramides. Po që ajo si për e korruptuar, gjithçka që është poshtë, nuk ka të ngjartë mos jetë e korruptuar. Ne kemi vetëm një sektor tani që na punon përgjithsisht mirë, që është spaku. Dhe pse? Është, sepse është jashtë këtij sistemi. Është jashtë këtij sistemi të korruptuar. Prandaj kemi policinë që përcakton ky rend që është ndërtuar dhe ky stat që është ndërtuar. Ervin Muça i arrestuari për ndërhyrje ndaj sistemit TIMSS, kur është marrë në pyetje para disa ditësh nga Komisioni Hetimor Parlamentar, ka deklaruar është shefi, drejtori i Departamentit të IT, të Teknologjisë së Informacionit në Policinë e Shtetit. Me fjalë, sipër ka vetëm me trombullakun për grad. Dhe shef ka vetëm me trombullakun. I dytë, ai dhe disa të tjerë kur rreshtohen në mbledhje janë një lloj. Ai Mondrizaj, Nalbati, po, qartë, po, Petri. E kupton, janë një nivel, vetëm meti është dygisht sipër tyre. Po. Ky njeriu ka deklaruar në Komisionin Hetimor Parlamentar, kam punuar në shumë vende, në shumë institucione shtetërore, policia ka sistemin më të korruptuar dhe më të kalbur ku kam punuar unë. Kur ta thot një njeri arrestuar për një vepër penale, sigurisht do shprehet gjykata, po prokuroria shprehur, është bindur. Atëherë çfarë presi më? Kur ta thot drejtuesi SPAK që unë nuk bashkëpunoj dot me policinë, se policia më del e korruptuar, kjo është
sistem. Çfarë duhet të presi pastaj një halë? Në fakt dëgjoj, se ti përmendë shumë raste, edhe unë i kam qef do në rastet ilustrative. Por unë kam qenë i thirrur njerëz si dëshimtar ose si person që ka dieni në një gjyq. Njëjtë, dëshimtar, person që ka dieni. Doon sepse televizioni që unë dikur drejtoja botoj një kamera që të një dy policëve të cilët doon morën 10.000 lekë të vjetër dikujt doon që qenë timon. Dhe u detyrova të shkoja aty doon. Dëshimtara, si quhet këtu person që tregon gjatë hetimit dhe dëshimtar që është. Dhe doon u çudita doon sepse pash që GDP-ja atyre trupit gjykus ishte të paktën 90 milion euro, ndërkohë gjykonin dy fakira për 10.000 euro, kështu që mos e egzageron pak. Nëse thua doon që policia është më e shpirtin, po është e shpirtin e kesh ide për është më keq tash se është për 10.000 lekë. Titet për fenomen. Po është e shpirtin. Problemi është që ti e bën apo s'e bën këtë punë. Dhe atë detyron ti shoqëria ta bësh të punë. Atë detyron të shoqëria ta bësh të punë. Jo, e kësa fjallën bon të niveli i korupcionit. Ky është, se edhe unë isha pa punë para një viti, por me ndova dhe jashtë gazetarisë, trokita gjithandej, su apën dyrët dhe jashtë gazetarisë, ku do të vija, pastaj me ndova të beja gati dhe valigjet. Më kuptonë, tali njëri ju e gjemë, po shpirti nuk e shetë. E qa.